Virozat stinore këtë vit të zgjatura në kohë. Periudha e nisur prej muajit dhjetor ka patur kulmin kryesisht në muajt janar dhe shkurt, por situata nga virozat vijon ende edhe pse mund të thuhet se ka një ulje të numrit të vizitave. Mjeku i qendrës shëndetësore Novosel, Arben Xhuveli, konfirmon se ndryshe nga vitet e tjera, virozat vijojnë të jenë ende prezente. Kemi lënë një periudhë të gjatë virozash që filloi që në fillim të muajit dhjetor dhe praktikisht është duke vazhduar. Kemi raste, jo shumë, por kemi raste më shumë se mund të themi vitin e kaluar, po ta marrim krahasimisht, mund të konsiderohet kjo gjendje e virozave të këtij viti çik më e zgjatur se vitet e tjera. Madje mund të themi se ka pas dhe një lloj intensiteti sëmundshmëria në kuptimin e rëndesës së simptomatikave, rasteve çik më të komplikuara e kështu me radhë. Gjithsesi, siç e tha dhe ju, jemi në fund të sezonit të virozave. Mund ta konsiderojmë dhe të mbyllur praktikisht. Ne vazhdojmë me ato monitorimet e fundit, vazhdojmë me problematikat e ndjekjes së të smurve kronik, me problematikat e kësaj natyre, ato raste që janë pakës më të komplikuara, por mund të themi se është duke u mbyllur. Xhuveli konfirmon se kjo periudhë është e lidhur edhe me alergjitë dhe mund të thuhet se ka mjaft raste. Periudha e pranverës regjistron alergji nga më të ndryshmet, por kryesisht të lidhura me bimët. Kemi vërtet rastin e alergjive. Jemi në fillim të kësaj faze, kuptohet ka raste se alergjitë janë shumë llojshme dhe natyra të ndryshme, por kur flasim për pranverën, kemi më shumë parasysh alergjitë kanë të bëjnë me vegjetacionin, me bimët. Lulet, qelja e bimësisë, sezoni pranverës është kulmi i saj dhe kemi fillimin e sezonit të alergjive. Sot alergjitë në botë janë bërë një problematikë e shprehur, për shkak dhe të jetës urbane, se ne themi bimët, po qyteti ka shumë alergjitë të tjera që janë gjithvjetore, të themi ndotjet e ndryshme, kontaktet me lëndë të ndryshme që njerëzimi s'ka rënë kontakt më parë dhe bota sot është në një epokë alergjishme. Virozat stinore mbeten ende prezente, ndërsa një problematikë që aset në këtë periudhë mbeten kryesisht alergjitë.